Mirë, tani do të flasim për çështjen Skënderbeu. Ka zhvillime në Korçë. Për diskutuar për zhvillimet e fundit, do të zhvillojmë intervistë me gazetarin Romeo Xhinxhifi. Romeo, përshëndetje. Ka pasur zëra se në orët e fundit pritet vi një vendim i cili do t'ja bëj më të thjeshtë Skënderbeut sa i përket dënimit me 10 pjesëmarrje në kompeticionet e UEFA-s. Aktualisht, si është situata në Korçë? Po të flasësh për situatën, do të ndash në dy pjesë, realitet edhe dëshirë. Dëshirë e gjithë sportistët korçar mezi e presin një lajm të tillë, në qoftë se do të vijë. Duket se ka pasur interesim të jashtëzakonshëm, sidomos në gazetarë në qendër të ndoshta të kërkesave nga vetë tifozët se çfarë po ndodh apo mos dimë ndonjë informacion më shumë. E natyrisht ju sot me misionin tuaj mund të shuani një kureshtje më shumë. Do thosha që të paktën sipas rregullores ose sipas rregullave në qoftë se përfundon 5 vjet pra gjysmën e dënimit, siç e thatë edhe ju është 10 vjet dënim për Skënderbeu, ke të drejtë që të apelosh dhe natyrisht mund të falësh me 2 ose deri 3 vjet ose mund të kesh edhe një dëm financiar. Gjithsesi, këto janë rregulla që edhe vetë Federata jonë shqiptare e futbollit i ka huazuar nga UEFA. Kjo është për sa i përket asaj që është thjesht në çështjen e dëshirës për të parë një Skënderbe te kompeticionet europiane, një Skënderbe që ka shuar historinë e madhe ku të gjithë ne jemi dëshmitar dhe të gjithë nuk e mohojmë dot një realitet të tillë. Por do të shtoja nga ana tjetër për sa i përket të faktit se çfarë do realisht. Ka dalë një informacion i tillë, madje është përfolur, ka kohë që përflitet, ne kemi bërë pjesë të kronikave tona, por edhe të shkrimeve tona që mund të ketë diçka të tillë tek ekipi Skënderbeu, por duket se drejtuesit e korçarëve deri në këto momente janë një bunkier i vërtet. Edhe pse në Z thuhet që kemi një pritshmëri shumë të madhe, të paktën në mënyrë zyrtare nuk është të thënë asgjë deri në këto momente. Madje do të thosha që drejtuesit e klubit të ekipit të Skënderbeut janë shprehur që presim një vendim zyrtar. Të paktën sipas njoftimeve zyrtare që ka marrë klubi Skënderbeut, pritet të paktën ditën e sotme ose ditën e nesërme të jepë zyrtarisht në faqen e UEFA-s pikërisht kjo që është vendosur. Pra, nuk do të kemi një Skënderbe të dënuar për 10 pjesëmarrje në kompeticionet europiane, por do të kemi një Skënderbe për 5 vjet kalendarik. Kështu që Skënderbeu hyn në vitin e 6. Atëherë, Të Romeo, gjithë ky është një lajm i atje kanë shkëlqyer, jo vetëm për tifozët e Skënderbeut, për klubin e Skënderbeut, por edhe për futbollin shqiptar. Aktualisht klubi ka shlyer 5 vite nga dënimi në fuqi UEFA-s. Mbeten edhe 5 vite nëse konfirmohet ky lajm. Nëse konfirmohet ky lajm, atëherë hym në vitin e 6, pasi 5 janë mbyllur sepse janë vite kalendarike. Nuk e di se si do të merren për një moment vite sportive, pasi ne dimë që një vit sportiv ka 2 vite brenda, ose do të jetë vit kalendarik. Por nëse do të jetë vit kalendarik, atëherë Skënderbeu hyn në vitin e 6, dhe kështu që lindte pikërisht e drejta dhe ajo që ju that, që të gëzohet në fundit. Kjo është një çështje shumë e ndjeshme në Korçë, megjithatë deri tani klubi korçar ka qëndruar neshtje, asnjë reagim. Realisht, përse ka ndodhur, pse është ky qëndrim? Shko, duket që të paktën zyrtarët mund të kenë indicie, por në fund fundit që diçka të bëhet publike dhe të jep në formë e vendimi që të gëzohesh me të vërtetë, duhet që të dalë zyrtarisht, ose me bindje të plotë që zyrtarët e klubit kanë indicie, por që nuk duhet të nxitohen dhe është të krejtë normale që nuk ke se si ti të japësh lajmin për shembull i parë ose ta bësh publik kur vetë zyrtari që domethënë zyra që duhet ta japin nuk e kanë nxjerrë në faqe zyrtare. Mund të jetë duke u shuar, duke u protokolluar, por që pritet të dalë zyrtarisht. Unë them se gjërat janë shumë pozitive. Kjo është shumë e rëndësishme, e cila do ndikojë më pas edhe në sezonin e Skënderbeut, por edhe objektivat e klubit që këtë sezon duhet se aspiron të qëndrojnë superiore. Por duke parë investimet që janë bërë nga klubet e tjera, duket një mision i vështirë. Ju si e shikoni sezonin e ri Skënderbeun, sa kompetitiv do të jetë? Shiko, të gjitha ka këndë vështirë, mos kujto se do t'jetë një kampionat i lejë, do t'jetë një kampionat i vështirë. Unë them se në qovë se pam një Skënderbe të paktën në sezonin e kaluar që u endë shumë, sidomos gjatë dy fazave të para, ku futeshe në listën e ekipeve që do bide nga Superliga, pam dy fazat e dyja që ishit të breklushme për ekipin Skënderbeut dhe realisht Skënderbeu dhe Shmangu dhe playoutin. Por do thosha që është paka shumë ajo përbërje e sezonit të kaluar, të mos harojmë kemi edhe disa përforcime, vetëm një largim,
Shqiprim ta ipi është larguar, por kemi disa përforcime ku numri i veçantës Bismak në vijnë sulmuese, por të thosha që ky Skënderbej është edhe një vit më i madh. Janë futbollistë që kanë fituar edhe një vit më shumë përvojë dhe kjo nuk është e pak. Natyrisht duket se po të shikosh pak të gjitha pothuajse kontratat e futbollistëve të ekipit Skënderbej variojnë nga 2, 3 ose 4 vit dhe duket sikur janë pjesa të planit të madh për të filluar që sot të dërtojnë atë Skënderbej nëse se do të shkurtohet dënimi për në kompeticionet europiane. Ne shpresojmë që të kemi një vendim pozitiv sa i përket dënimit. Megjithatë ndalim pak edhe tek skuadra me trajner me Melli, i cili bën një punë mjaft mirë sezonin e kaluar. Në këtë fushat në komunikimet me trajnerin që keni pasur, është optimist çfarë ju ka thënë nëse keni diskutuar? Jo, natyrisht ne jemi në kontakte drejt për drejtë për shkak të profesionit, për shkak të kronikave, për shkak të lajmeve. Do thosha nuk është ka përdirë disi mirë kjo humbje me Tiranën, por që gjithsesi është i kënaqur nga mënyra dhe loja që zhvilloi Skënderbeu të paktën gjatë 45 minutave të pjesës së parë. Me Melli shumë optimist, është shumë optimist se me këtë ekip do t'ia dalë dhe nuk ka për të diskutuar qëndrimin në Superligën në këtë sezon. I beson shumë grupit, në të njëjtën kohë i beson edhe futbollistëve që janë afruar. Pra, edhe unë ndofta bashkohem me këtë pjesë që do të shikojmë me të vërtetë një Skënderbeu që do të jetë në mes tabelë dhe objektivi ekipit të Skënderbeut, edhe pse ne të gjithë e dimë që në këtë sezon do të jetë një luftë shumë e madhe në të gjitha pozicionet e tabelës së klasifikimit, por korçarët të paktën deklarojnë që ne jemi të barabartë mes të barabartëve dhe ky do të jetë një kampionat krejt ndryshe nga ai sezoni i kaluar. Mirë, Romeo, të falenderoj për informacionet në lidhje me çështjen e Skënderbeut. Shpresojmë të kemi një vendim pozitiv.